Një efektiv policie është vrarë me armë zjarri në Kaçanik. Muhamet Lika u gjeti plagosur rënd në hyrje të ndërtesës së tij të martën rreth orës 23 dhe ndëroi jetë si pasojë plagëve të marra. Ai u transportua për në qendrën e mjekësisë në Kaçanik, por nuk arriti të mbijetonte plagëve të marra. Zëdhënësi i policisë për rajonin e Ferizajt, Kanun Veseli, deklaroi se ekipet kanë dalë në vendin e ngjarjes dhe se ende nuk dihen rrethanat e ngjarjes. Më datë 1/4/2025 rreth orës 23 kemi pranuar një informacion se një person është plagosur dhe gjendet në gjendje të rëndë në hyrje të ndërtesës së tij në rrugën Idris Seferi në Kaçanik. Viktima është një pjesëtar i policisë së Kosovës. Në vend ngjarje, përveç njësive policore, ka dalë edhe ekipi emergjencës së Kaçanikut, të cilët e kanë transportuar në qendrën e mjekësisë në Kaçanik. Si pasojë plagëve të marra, pjesëtari i policisë ka ndëruar jetë. Kjo është konstatuar nga mjekët në këtë qendër. Për të gjitha veprimet policore është njoftuar prokurori i shtetit dhe IPK. Hetuesit dhe krim teknikët rajonal kanë dalë në vendin e ngjarjes për t'i kryer ekzaminimet e nevojshme. Nuk dihen akoma shkaqet se si ka ardhur deri te kjo ngjarje, ka thënë Veseli. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.